Ndotja e ajrit në qytetin e dytë më të madh të Pakistanit, Lahore, ka shënuar të shtunën në rekord të gjitha kohrave, pasi nivelet e ndotjes kanë qenë 80 herë më të larta se sa çka konsideron të pranueshme. Organizata Botërore e Shëndetësisë, niveli i grimcave në ajër, të cilat shkaktojnë dëmet më të mëdha në shëndet, kanë arritur në 1067 dhe më pas kanë rënë në rreth 300 në mëngjes, secila shifër mbi 10 e këtyre grimcave në ajër konsiderohet e papërshtatshme nga BSHA. Nuk kemi arritur kurrë nivelin 1000, ka thënë Jahangir Anwar, zyrtari i lartë për mbrojtjen e ambientit në Lahore, në disa përgjigje për AFP-n. Ka ditë që ky qytet është ngufatur nga smogu që shkaktohet prej përzierjes së mjegullës dhe tymit të naftës së djegur, si dhe të ngjillit për ngrohje. Indeksi i cilësisë ajrit do të mbetet i lartë edhe në 3 deri në 4 ditë të ardhshme, ka thënë Anwar. Të mërkurën, Agjencia për Mbrojtje të Ambientit në Lahore ka prezantuar kufizime të reja në 4 pika kryesore në qytet. Makinat e vogla që kanë motor të fuqishëm janë ndaluar për qarkullim, ashtu sikurse puna e restoranteve që kanë zgara pa filtr. Zyrave qeveritare dhe kompanive private u është kërkuar që një pjesë të punëtorëve të mbajnë në shtëpi dhe të punojnë nga distanca, nisur nga hëna. Puna e ndërtimit është ndaluar, ndërsa shitësit e ushqimeve të shpejta në rrugë duhet të mbarojnë punën në orën 8.